për kundër që është palë jo legjitime. Qeveria në krye me Abdullah Hotin, po kërkon që të mos shkohët në zgjedje, pa u votuar budgjeti për vitin tjetër. A i kaftuar parti që të ofrojnë ndryshimet e nevojshme. Hekuran Murati nga Levizia Vetvendosje vendosje, tha se pavarësish rëndësi së votimit të ligjit, qeveria nuk ka legalitet të procedojnë ndo një lesh në kuvend. Jo, kjo nuk ka të bëj me Levizin Vetvendosje, vendosje, ka, kjo ka të bëj me kuvendin si institucion i cili nuk komunikon me një qeveri që është në dëtyrë. Në këtë rast, për më te, për e kemi edhe qeveri ilegale ndërsa nga partia demokratike e Kosovës thanë se ende nuk kanë marrë vendim për këtë qështje. E analisti Visar Ymeri tha se nëse votimi i bugjetit nuk dollë para zxedjeve, atëherë këj proces do të zxasë shumë gjatë. Në të drejtim konsideroj që zxedja ma e mirë që duhet bëhet nga këto uh, grupe parlamentare aktuale në kuvenën e Republikës është që të ullën bashkë të i bëjnë ndryshimet e duhura, në bugjetin aktual të miratohet kjo bugjet për vitin 2021. Që ligji për bugjetin 2021 të votohet para zgjedjeve kanë kërkuar edhe odat ekonomike, e pashtu edhe bizneset në vend.